Kjo godin nuk mund të shëmbet. Unë e kam thënë hapur. Nëse një ditë kjo shëmbet, unë akuzoj. Shëmbet nga Ministria e Kulturës dhe nga Kryeministri i këtij vendi. Parlamenti nuk mund të heshti. Shoqëria civile nuk mund të mbyllë gojën. Media nuk mund të bëjë lojra të dyfishta. O e fët që ngopen me parat e donatorve, mos fshien vrimave, po të vinë këtu të mbrojnë historinë e kombit, të mbrojnë historinë e kulturës së këti vendi. Projekti që na paraqit sot, më shumë se një vlerë arkitektonike, ishte një vlerë kontare, sepse pam një njeri trim që tha, kjo bëhet ndryshe, pa i prishur këto të dyja. Po dhe në qofë se shpalim një projekt kombëtar, mund të vinë 10 projektet të tjera, edhe më i mirë se ky. Por këto dy godina, mos prisha. Ideja ime është që e gjithë kjo zonë, tjetë kampus teatror, edhe me teatrin e kuklave, edhe me cirkun, edhe me ish estradën që e prishën dhe e kanë bërë sa një brim. Dhe godina ku luan sot teatri kukla mos shëmbet, sepse është godina e parë e parlamentit parë shqiptar. Në një vend ku shëmbet godina e parlamentit, kthehet mbretëria.